ardhja e Papa Franceskut në Shqipëri bëri që ajo të shihej ndryshe në sytë të gjithë botës. Kështu ka deklaruar kryeministri Edi Rama gjatë ceremonisë së falënderimit për të gjitha institucionet që u kujdesën për vizitën e Atit të Shenjtë. Kjo ditë për kreun e qeverisë e përcolli Shqipërinë të zhveshur nga paragjykimet, një vend ku mbizotron bashkëtesa fetare. Për kryeministrin mbetet detyrë çdo shqiptari që pikërisht sot, në kohën e luftrave të ekstremizmit fetar, ta ruajë këtë vlerë të spikatur. Zor parafiturohet dot në botën e sotme. Një realitet tjetër multifetar ku të ndodh kjo që ndodhi me Papën e Romës në Shqipëri. Dhe zor të parafiturohet, por është përgjegjësia jonë, ka shi fëmijëve tanë, përgjegjësia të gjithëve ne, besimtar në Zot, ose besimtar në vlera dhe parime të pacënushme të lirisë, barra që kemi për ta ruajtur këtë thesar. Barra që kemi për të mos lejuar që epidemia vrastare, që nuk një kufi, nuk një konvencione, nuk një rregulla eksperiencash përparshme, dhe që vjen në formën e një lufte fetare nga zonat të globit që duket sikur janë larg, por në fakt janë shumë afër, të mos e prek shqiptarinë dhe të mos e cënoj këtë pasuri të madhe të shqiptarëve. I pranishëm në këtë ceremoni, Zot Rok Mirdita e ka konsideruar vizitën e Papës si një dëshmi që tregon se Shqipëria është pjesë e Evropës. Është një mesazh i fuqishëm për tërë Evropën e jo vetëm, por edhe më gjerë se Shqipëria është vend evropian. Vizita e Papa Franceskut në 21 shtator gjeti e hon ndërkombëtare, duke sjellë në Tiranë qindra gazetar, të cilët përcollën drejt për drejt jo vetëm mesazhet e kreut të Vatikanit, por edhe pritjen e veçantë të tij nga shqiptarët.